Në shkollën e mesme të gjuhëve të huaja Shirinaze Juga në Shkodër është organizuar një aktivitet kundër bullizmit në shkolla, aktiviteti organizuar nga prefektura Shkodër në bashkëpunim me zyren arsimore vendore Shkodër. Jemi duke zhvilluar një sër aktivitetes në bashkëpunim me të gjithë strukturat rajonale, qoftë në drejtorinë arsimore, me drejtorinë punësimit, pikërisht për të rritur sa më shumë ndërgjegjësimin e komunitetit për të thënë stop kësaj plage. Kështu që të gjithë së bashku doja dalim që t'i themi stop. Ishte iniciativa në Xhanxhëve për të bërë një aktivitet të tillë. Na kena dhënë edhe një shfaqje përpara 10 ditëve para bashkisë Shkodrës, po e pamë të arsyeshme të japim edhe në ambientin të shkollës. Them se i morëm gjitha masat siç duhen për të zhvilluar një aktivitet normal. Periudha në të cilën ndodhemi na ka vendosur para shumë vështirësive dhe kjo qartazi shikohet, pranohet nga gjithë ne. Dua t'i bëj një falënderim për kohën që gjejnë jashtë çdo lloj mundësie, që t'i kushtohen jo vetëm aty në problematikave të përditshme, por edhe pjesës tjetër e cila sensibilizon të rinjtë sonë. Qëndrimi i kaq afër të rinjve stafe mësimore, drejtuesave etj. Me radhë është një virtyt që besoj tek pak persona neshët në të tilla me kaq dashamirësi dhe ju afrohet të gjithë stafe mësimore dhe veçanërisht dhursa arsimore vendore Shkodër. Shitë e Evropës dhe Bashkimi Evropian në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit kanë publikuar studimin e parë kombëtar mbi bullizmin dhe ekstremizmin në shkollat e Shqipërisë. Studiosit shqiptarë dhe evropianë intervistuan disa mijëra nxënës, mësues dhe prindër në 141 shkolla publike dhe private në gjitha qarqet e vendit për të matur shpeshtësinë e kësaj dukurie dhe tiparet të saj në realitetin shqiptar. Studimi zbuloi që 1 në 5 nxënës nga klasa 4 deri në klasën 12 pohuan se janë prekur nga dukuria e bullizmit në shkollë.